shpëndos me motin, kthjeli me vranësira dhe temperatura verore. Si pas me të alb deri në mesdit, po thuaj se gjithë teritori do tjetë në ndominimin e kthjelimeve në një pjesë të mirë të vendit ton, por në zonat malore pritet të ketë kalime të lehta të vranësirave. Tërsa në pjesën e dytë të ditës, parashikohen që vranësira të shtohen gradualisht, duke bërë që të ketë kalime të pakta të vranësirave në të gjithë Shqipërinë. Në zonat veri lindore dhe jug lindore, vranësira do tjenë më të shpeshta, por nuk do të sjellin rreshje. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes dhe mesdit, duke u luhatur nga 2 gradë Celsius deri në 21 gradë Celsius. Era do të frye lehtë dhe mesatare në det me shpejtësi 28 km në orë, kryesisht nga drejtimi perëndimor, duke sjell në brigje detare dallgëzim të ulët. Kosova, zhvillimi një qendre të presionit të lartë atmosferik mbi Ballkanin Perëndimor do të ndikojë kushtet e motit edhe në Republikën e Kosovës, duke bërë që i gjithë 24 orësh të jetë në dominimin e kthjellimeve dhe kalimeve të lehta të vranësirave. Më të dukshme kthjellimet do të jenë në zonat perëndimore dhe jugore përgjatë paradites, ndërsa vranësirat më të fokusuara pritet të jenë në zonat veriore.